më thoni. Bëhet që këtë pyetje sa shumë. Bëhet pyetje ta ngacmoj. Në fakt pyetja ishte që jeni me Gazdemin apo me Tiranën? Unë jam me Sportin. Jam jo, me futbolin, jam me Sportin. Nuk e kemi alternativë. Njërin apo tjetrin tani. Unë këtu ka marrë. Gjithë sportistët kanë Tiranën, kjo që e mor për. Këtu ka marrë si drejtori i Partizanit normalisht, po përpos këtij fakti edhe si dashamirës së Sportit. Më të vërtetë, domethënë, më intereson më shumë agjenda se si Sporti mund ndihmojë. Nga 1 shekel 10 as. Fal Manush. Po. Lesja më fal që ta pas kam konsumuar pyetjen. I thash Olsit në fillim kur erdhi, në kë jemi sot, me Sportin, domethënë me Ramën. Prandaj dinte për çfarë. Qofse është, po mirë, ajo është përgjigje, nuk është diplomatike, shumë saktë, ai profesor interes sporti dhe tha.